sërish në studio, siç e tham dhe pak më parë në fillim të emisionit, sot jemi dhe me një të ftuar dhe në studio sot kemi zonjën Elona Katiraj, drejtore e njësisë të kujdesit shëndetësor vendor në Pogradec. Të përshëndes. Përshëndetje Sara. Dhe të falenderoj që pranuat dhe ftesën. Faleminderit ju. Atëherë, tani si me vaksinimin, procesi vaksinimit, siguria dhe teoritë konspirative, në fakt ka shumë për të folur, por do dashëm që ta fillonim që me fillimin e vaksinimit, pra që në muajin mars të vitit 2021, si ka filluar dhe si ka vijuar? Pas gati 2 vite të lodhshme të pandemisë, në datën 15 mars 2021 ka filluar procesi i duhur në gjithë Shqipërinë, po jo vetëm, i kësaj sëmundshmërie që është procesi i vaksinimit, një proces tepër i rëndësishëm. Dhe në qytetin e Pogradecit ka filluar në datën 15 mars. Si tillë, kategoria të cilët e kanë përfituar të parët kanë qenë mësuesit, përfshi këtu edhe kategorinë e stafit mbështetës dhe arsimin parashkollor, ku me plot gojën e mund të themi që jemi sot në realizimin e 98% të personave të cilët kanë realizuar vaksinimin për sa i përket kategorisë të mësuesve. Flasim për Pogradecin apo në qark? Në rrethin e Pogradecit. Të gjitha shifrat që unë do t'jap janë për sa i përket rrethit Pogradecit. Theksojmë që secili prej njësive drejtorëve të njësive vendore kanë të drejtën që t'japin informacionin e duhur për sa i përket rrethit të vet dhe në të gjithë këtë informacion e përpunojmë dhe në nivel qarku dhe e çojmë në rajonin e Elbasanit. Pra, kështu funksionon tashmë me sistemi shëndetësor në Shqipëri. Pra, varësia e njësive vendore është nga operatorit cilët e japin informacionin më pas tek gjitha informacioni detajuar për sa i përket Covidit në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Ashtu si kurse theksova, personat të cilët janë vaksinuar për sa i përket arsimtarëve janë kryesisht me vaksinën AstraZeneca. Vu mrej që gjatë kësaj vaksinimit me AstraZeneca nuk patën asnjë lloj vetëm shqetësimi përveç se një temperaturë të lehtë, pra kryesisht nuk pati shqetësime. Jemi në shifrën 98% sepse këtu kemi përjashtuar vetëm gratë shtatzana. Duhet të theksoj. Ka pasur refuzime? Po, në fushën e arsimit? Shifra tregon që jemi në rezultate shumë të mira për sa i përket vaksinimit të mësuesve, sepse jemi në shifrën 98%, prandaj e theksova dhe u fokusova pak tek mësuesit, pra ata janë të ndërgjegjshëm që e vetmja mënyrë për të luftuar këtë sëmundshmëri infektive është vaksinimi dhe jemi në këto rezultate. Por jo vetëm në qytetin dhe në rrethin e Pogradecit, por gjithandej në gjithë Shqipërinë kategoria e mësuesve janë ndërgjegjësuar për sa i përket vaksinimit. Kemi një zbritje prej 2% për arsyen, siç e thash edhe më lart, persona të cilët janë shtatzana, të cilat nuk i rekomandohet në këtë moment, por do të flasim pak më vonë për këtë kategori. Paralelisht me mësuesit dhe me parashkollorët ne kemi ndjekur vaksinimin për sa i përket moshave të përcaktuara plus 90, plus 80, plus 70 dhe plus 60. Kjo ka qenë fasha kryesore e personat të cilët vaksinoheshin. Nga muaj në muaj, në bazë të rezultateve që neve kishim të vaksinimit, vazhdonim dhe hapenim fashën për plus 50, plus 20 dhe me radhë, ashtu sikurse sot jemi në muajin e hapur të vaksinimit, nga muaji gusht dhe deri më sot. Meqense përmendëm moshat plus 90 dhe plus 60, atëherë dua të them që personat të cilët janë vaksinuar në këto fasha janë 13.576 persona me dozë të parë dhe dozën e dytë. Për sa i përket vaksinimit, paralelisht me këtë kategori, ne ashtu sikurse ju e mbani mend, kemi vazhduar me kategorinë e policëve, me gazetarët, me transportin publik. Dhe japim disa shifra. Për sa i përket punonjësve të policisë, jemi në 164 persona, transporti publik jemi në 179 persona, kryesisht janë taksistë, transport publik kombëtar dhe ndërkombëtar, janë fasoneria, një kategori shumë e rëndësishme, ku jemi në 397 persona, ku ne kemi shkuar bashkë me kabinetin e promocionit dhe kemi aplikuar vaksinën atje në vendin e punës ku ata ndodhen, meqense është një kategori me një grup shumë të madh njerëzish dhe nuk shkëputen dot nga punët e përditshme, dhe njëkohësisht kemi dhe pjesën tuaj që është pjesa e medias, media lokale që është në Pogradec, ku kryesisht tuaj se kemi pjesën më të madhe 100% të vaksinimit, 36 persona, për sa i përket edhe kështu gjej rastin që të falenderoj gjithë gazetarët që u bashkangjitën nismës tonë dhe jo vetëm të Ministrisë të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për të ndërgjegjësuar dhe popullatën, ku kategoria e parë e cila është vaksinuar 100% janë pikërisht gazetarët.
Mund të themi që mbase media edhe është më afruar me informacionin, edhe është më larg atyre teorive konspirative për pjesën e vaksinimit. Tani, unë e kuptoj këtë pjesën e këtyre teorive konspirative dhe janë ndoshta të tjera instanca të cilat mund të flasin për sa i përket janë doktor shkencash apo studime të shumta të cilat janë bërë lidhur me vaksinimin dhe që pasojat apo të mirat e tyre është herët për të treguar lidhur me vaksinimin. Por që disa edhe mund t'i prekim pak më vonë, apo jo? Por lidhur me pjesën e informacionit, unë dua të them që në rrethin e Pogradecit të paktën unë kam bërë një dhënie të informacionit në kohë reale për çdo media, jo vetëm në media lokale të Pogradecit, por ashtu edhe në Korçë, në gjitha mediat të cilat edhe ato kombëtare, si ABC News apo Klan apo Top Channel, kanë dhënë informacione në kohë reale, duke parë sepse paralelisht me vaksinimin, ashtu sikurse shkonin edhe rastet. Sepse për hir të vërtetës akoma jemi në persona të cilët janë të pavaksinuar, por që po ju shfaqen simptomat e Covidit apo të deltës që është varianti apo shtami i ri i këtij lloj virusi. Pak më parë ju thatë që deri në muajin gusht ka qenë vaksinimi i hapur, si ka vijuar? Po. Atëre ne ashtu sikurse ju kemi informuar dhe më përpara, procesi i vaksinimit filloi në Pallati i Kulturës, pra në një ambient mund thuash që quhej vaksinimi i hapur, ku ishte edhe i aksesueshëm nga njerëzit, më i lehtësisht i aksesueshëm, duke parë se pjesa më e madhe e moshës së tretë morën vaksinën atje, ne tashmë prej gushtit, që është vaksinimi i hapur vazhdon gusht dhe shtator, është përqendruar në ambientet e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Pogradec, pra pranë gjimnazit Muharrem Çollaku, për gjithë personat të cilët nuk e njohin si ambient, dhe atje shërbehet me 2 turne nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 20, pra në orat 8 e darkës. Janë 4 deri në 5 persona të cilët japin shërbimin në turnin e parë dhe janë 2 persona për shkak të fluksit më të pakët që është gjatë mbasdites për pjesën e mbasdites. Theksoj, në njësinë vendore, në sallën ku ne kemi përqendruar vaksinimin e hapur, janë kryesisht personat e Pogradecit, pra të qendrës shëndetësore të Pogradecit, të cilët do të paraqiten atje. Ne njëkohësisht operojmë paralelisht me 7 qendrat shëndetësore, në cilën vaksinimi vazhdon gjatë pjesës të paradites, pra nga ora 8 e mëngjesit deri në orën 14, pra për qendrat të flasim të fshatit. Njëkohësisht vazhdojmë me një dhomë vaksinimi, si mund thuash, pranë qendrës shëndetësore të Pogradecit për të gjitha ata persona të cilët shkojnë dhe bëjnë vizita direkt tek mjeku i familjes, por të orientuar direkt, atje janë 2 persona të cilët i japin këtu dhe shërbimi, dhe njëkohësisht ne kemi një dhomë të veçantë pranë Spitalit Bashkiak për të gjithë personat të cilët shkojnë marrin një vizitë tek mjeku specialist dhe aty u thuhet edhe për të bërë vaksinën dhe mund ta marrin ato shërbim me një herë atje. Pra, jemi lehtësisht të aksesueshëm për sa i përket këtij shërbimi dhe jo vetëm nuk mund ta quajmë shërbim, po mund ta quajmë si një domosdoshmëri, edhe pse ligji akoma nuk ka dalë detyrueshëm, por ne po e shikojmë që gradualisht studentët apo gjithë kategoria tjetër po ndërgjegjësohen për ta bërë sa më shpejt. Plus ne jemi një qytet i cili na karakterizon, jemi me 2 dogana dhe fal një vendimi të cilët ka marrë pala maqedonase, ku të gjithë personat që kalojnë në Ohër apo në Struk apo në Shkup dhe në gjithë Maqedoninë e Veriut do të jenë është e detyrueshme që të kenë kartelën e vaksinimit. Kjo pa diskutim ndikon nga doganat e tjera në fakt ku nëse nuk kishit vaksinimin, duhet të kishe një dokument që vërtetonte që ke 6 muaj që s'e ke kaluar akoma Covidin ose tamponin PCR-n. Vijon akoma dhe tamponi që të kryet PCR-ja? Pa diskutim që tamponi vazhdon që të kryet pranë ambienteve të njësisë vendore, por theksoj edhe njëra ashtu sikurse e kam thënë dhe më përpara, tamponi PCR apo tamponi repit pranë institucioneve tona shëndetësore është një dokument i cili nuk vlen për të kaluar jashtë, por vetëm për ata persona të cilët janë të sëmurë. Thjesht për të parë nëse një person gëzon shëndet të plot apo jo. Pra, tamponi PCR nuk mund të merret si dokument për të kaluar në çfarëdo lloj vendi të Evropës apo këtu në Maqedoni apo kudo qoftë ai. Vaksinimet që janë kryer në rrethin e Pogradecit kanë qenë më shumë me AstraZeneca, me Pfizer apo Sinovac? Tani, unë përpara se të kalonim në pjesën e llojit të vaksinës, doja të ndaloja pak në
në personat, domethënë si ka ecur trendi në rrethin e Pogradecit për sa i përket personave me sëmundshmëri dhe atyre jo me sëmundshmëri. Nëse referohemi plus 50-ës, personat të cilët janë me sëmundshmëri kanë arritur në vaksinimin 54%, ata që janë pa sëmundshmëri në 19%. Pra shihet një farë frike. Personat të cilët janë të sëmur e kanë mirakull më tepër për t'i kapur ky virus dhe janë më të predispozuar për ta bërë vaksinë. Vazhdojmë me kategorinë tjetër që është plus 40, një kategori sa vjen edhe më pak kërkesë ka, por vjet që plus 40 me sëmundje bashkëshoqëruese është në nivelin 80% dhe ajo me jo me sëmundshmëri është në 11%. Në fakt është një shifër 80 me 11% është në dy pole të kundërta. Po, e vërtet. Pra, ashtu sikur se thash, janë ata persona e kategoritë të cilët kanë frikë dhe i ruajnë këtë lloj virusi dhe janë ndërgjegjësuar që e vetmja mënyrë për ta luftuar këtë lloj virusi është vaksina. Prandaj jemi në këtë. Pra kanë sëmundshmëri shoqëruese, theksoj. Ata që kanë një sëmundshmëri shoqëruese, siç e thatë edhe ju, është e lejueshme që vaksina të bëhet. Pa diskutim. Vaksina kur aplikohet, diskutohet me njëherë me mjekun e familjes. Shkohet tek mjeku familjes, diskutohet dhe me mjekun e specialist nëse ka një sëmundshmëri të veçantë dhe pastaj shkojmë në aplikimin e vaksinës. Deri më sot nuk ka asnjë efekt anësor kjo lloj vaksine, kushdo qoftë ajo, përveç se një temperature të lehtë. Kështu që përgjithsisht personat që kanë sëmundshmëri bashkëshoqëruese, të gjithë thuajse e kanë aplikuar. Për sa i përket kategorisë plus 30, jemi në 89% me sëmundshmëri dhe në 14% me pasëmundshmëri. Dhe plus 18 jemi në 37% dhe në 11%. Shikojmë që plus 18 është një kategori e cila ende nuk është ndërgjegjësuar për të bërë vaksinimin. Është ajo frika sërish mbase vaksinimit të teorive që tham pak më parë, që çfarë nuk po dëgjohet, për fertilitetin. Është tani të thash janë të tjerë njerëz të cilët mund të japin këto një ide të saktë lidhur me vaksinimin apo me pasojat që mund të ketë. Këto teori ashtu sikur se e përmendët e ju ngelen në sensin konspirative, pra jo të vërteta, midis bisedave nëpër tavolina të rinjve me njëri tjetrin, duke parë dhe shifrat që ne kemi në të gjithë botën për sa i përket këtij lloj procesi kaq të rëndësishëm, atëherë besoj se nuk ka vend për këto teori. Kështu që hajde të gjithë të luftojmë, të punojmë të gjithë, media sidomos, ne si institucion, për të mbushur mendjen të gjithë personave për të aplikuar jo me detyrim, po të jenë ata të ndërgjegjshëm, vetë personi duhet të jetë i ndërgjegjshëm për të bërë vaksinimin, që mos bëhet burim infeksioni për palën tjetër të cilët nuk i kanë ndonjë kusur. Meqense jemi këtu, unë dua të theksoj që në spitalet Covid në Tiranë, pjesa më e madhe e personave, sepse ne updatohemi çdo ditë me rastet, janë persona të cilët janë të pavaksinuar. Dhe ashtu sikur se e kam përmendur dhe në intervistat e mëparshme, personat të cilët janë të vaksinuar me 2 vaksina, thuajse nuk ka fare mortalitet nuk ka, por edhe shtrime në spital, të hospitalizuar nuk ka me 2 dozat të vaksinave. Pra ne kemi nxjerr shumë raste në Pogradec për sa i përket variantit të ri Delta, por ama nuk janë të hospitalizuar. Si rjedhoj e të gjithë këtij procesi deri më sot, nga data 15 mars deri më sot, ne jemi në shifrën e 13.915 persona të vaksinuar, të cilën në raport me popullatën, që është 54.074 persona plus 18 vjeç, pra theksojmë plus 18 vjeç, jemi në raportin ndër njësitë vendore më të mira në gjithë Shqipërinë, në raportin 60%. Ende shifra nuk është e kënaqshme, por ne jemi në një proces në vazhdim, dhe kështu që do të vazhdojmë deri në fund për të luftuar kundër këtij virusi dhe për të mbajtur një peshë shumë të rëndësishme për sa i përket kësaj lloj epidemie. Meqense ju më pyetët pak më përpara lidhur me vaksinat. Shikoj që AstraZeneca kemi aplikimin e 7.832 doza, vaksina Pfizer është në nivelin 7.158 doza, vaksina Sputnik 1.573 doza, vaksina Sinovac 15.987 doza, ku gjithsej, deri sot që flasim, kemi 32.550 doza të aplikuara. Pas këtij procesi tepër të rëndësishëm të aplikimit të vaksinimit,
ne si institucion me një grup të caktuar të statistikave i hedhim të gjithë të dhënat në kohë reale në sistemi jonë i shëndetësisë quhet sistemi SIV, dhe më pas nga sistemi SIV ata shkojnë të dhënat në e-Albania dhe me njëherë personi brenda ditës pajiset me certifikatën e vaksinimit. Ky është i gjithë procesi në tërësi. Atëre, pak më parë ju thatë që personat që janë me 2 doza të vaksinës nuk mund të preken sërish nga Covid-i apo nuk mund të ketë mortalitet. Në fakt janë 2 raste që ne i kemi parë dhe i kemi trajtuar dhe në emisionin e mëngjesit duke pasur dhe reagime nga telefonues të ndryshëm që 2 persona kishin kryer të 2 dozat e vaksinës dhe më pas kishin gjetur edhe vdekjen. Mund të themi se kjo ishte shkak i vaksinës apo mund të themi që ka ndodhur për shkaqe të tjera natyrore apo nga sëmundje të tjera? Pikë së pari unë do të qartësoj diçka. Unë nuk e thash dhe nuk e kam thënë asnjëherë këtë që ju sapo përmendët. Ajo që unë thash është që personat të cilët janë me 2 doza në rrethin e Pogradecit, gjithmonë unë flas për rrethin e Pogradecit, nuk janë të hospitalizuar. Nuk janë të hospitalizuar. Këtë e kam thënë. Pra, nuk ka mortalitet në rrethin e Pogradecit, dhe nuk janë të hospitalizuar. Asnjë shqetësim madhor nga vaksina, pra vetëm efekte shumë të vogla si temperaturë apo marrje mendsh. Nëse e vëmë re këtë dhe bëjmë një shkallë krahasuese me momentin para vaksinimit, sepse unë kështu e krahasoj. Me momentet para vaksinimit kemi pasur raste shumë të rënda. Kemi pasur raste shumë të rënda, ku njerëzit sapo janë infektuar kanë shkuar me ato ambulancë direkt në spitalet Covid. Prandaj dhe bëj krahasimin para vaksinimit, se e kam ndjekur procesin në tërësi, në bazë të rasteve që janë. Pra nuk themi se nuk kemi raste, dhe mos themi që rastet e para dolën në doganë e Kapshticës dhe rastet e para me Delta kanë qenë 2 pogradecar të vaksinuar në Greqi me Pfizer nga zona e Moksës, kur ne kemi bërë dhe hetimin epidemiologjik të komplet zonës atje të Kalivaçit, por personat të cilët ishin të infektuar ishin me vaksinë dhe kanë kaluar shumë lehtë. Ka qenë dikush me vaksinën AstraZeneca e ka kaluar shumë lehtë dhe një grua në moshë të thyer, goxha, ka qenë me vaksinën Sinovac dhe e ka kaluar dhe ajo tepër lehtë. Pra unë bëj shkallën krahasuese. Lidhur me këtë proces ju thoni, përsa i përket mortaliteteve me 2 doza vaksinash, apo të dhënat të tjera të cilat janë në detaje, të cilat nuk më përkasin mua që t'i them, për arsye sepse e para unë nuk jam mjeke për të dhënë këtë lloj informacioni, e dyta janë ashtu sikur se e thash dhe më përpara, janë teori të cilat ende nuk është bërë një studim i plot i të gjithë llojit të vaksinave për të dhënë ne një feedback që është vaksina e mirë apo nuk është vaksina e mirë. Ne sot mund të themi një fjali. E vetmja mënyrë për të luftuar sëmundshmërinë infektive COVID-19 apo shtammeve të veta siç është Delta apo simptomat të tjera, e vetmja mënyrë shpëtimi është vetëm vaksinimi. Kaq mund të themi ne, dhe ne këtë po bëjmë. Është certifikuar vaksina Sinovac? Pra mund të kalosh jashtë shtetit me atë certifikat? Në disa vende po. Në disa vende po. Ministria e Shëndetësisë është në tentativë për të folur dhe me vende të tjera. Janë 2 vende të cilat janë miratuar dje, por që shumë shpejt Ministria e Shëndetësisë do t'i bëjmë me dije. Janë miratuar 2 vende, por për momentin vaksinat të cilat njihen janë vaksina Pfizer, e cila aplikohet në krye të 3 javëve doza e dytë, cilët njerëzit janë të interesuar sepse shpesh ata ikin dhe jashtë shtetit, dhe vaksina AstraZeneca. Të dyja këto vaksina janë të certifikuara me kartel vaksinimi për të lëvizur në gjitha vendet e botës. Theksoj edhe një herë që vaksina Pfizer i përket kategorive të sëmurëve kronik dhe të kategorit persona me aftësi të kufizuar pra PAK. Këta janë 2 kategoritë të cilët momentalisht mund të marrin vaksinën Pfizer. E shikojmë që kërkesat janë të shumta për vaksinën Pfizer, ne do mundohemi... Se është kjo dyndje drejt vaksinës Pfizer? Po, është e para njërë është kjo që unë të them që koha nga doza e parë në dozën e dytë është shumë e shkurtër. Është 3 javë. Ndërsa nga doza e parë AstraZeneca, në dozën e dytë është maksimumi, se ka dhe një minimum 2 muaj, po maksimumi është 3 muaj. Kështu që njerëzit, siç është kjo periudha tani, jo, kjo është të thash, kjo është të thash njëra për arsyeve. Njëra për arsyeve është kjo. Arsyeja e dytë është se ashtu sikur se edhe ju përmendët këto teori të konspirative të tavolinave, ku njerëzit flasin për tavolina. Dhe të rrjeteve sociale mos harrojmë që përluajnë
Po ndikojnë shumë. Po. Besoj që rrjetet sociale nuk janë tepër të fokusuar në Pfizer, më tepër është e bëjnë me njëri tjetrin. Rrjetet sociale janë në tërësi të këtij procesi të vaksinimit, por me njëri tjetrin. Mendohet që vaksina Pfizer është më e mira, duke qenë se dolën teori të për AstraZeneca në fillim, që unë personalisht kam kryer vaksinën AstraZeneca dhe mund të them që është një nga vaksinat më të mira angleze, është angleze AstraZeneca, një nga vaksinat më të mira dhe nuk ka efekte anësore. Më thënë, këto teoritë kanë bërë me njëri tjetrin dhe i detyrojnë palët për të shikuar se Pfizer është më i miri. Pra asgjë nuk është e provuar. Asgjë nuk është në tërësi, vaksinimi është i domosdoshëm, në tërësi vaksinimi është i domosdoshëm, por kjo nuk mjafton që ne të themi që kush është më e mira, apo kush jep efekte, apo kush ka më tepër efekte anësore, këto nuk i themi dot. Duhet studime të tëra. Kjo mund të ketë lidhje drejt me imunitetin e njeriut? Pa diskutim që po. Që vaksina mund të t'jap ty një efekt që ke bërë AstraZeneca, por nuk mund t'ja jap një personi tjetër? Pa diskutim që po. Edhe në momentin që ne themi që përjashtojnë gratë shtatzana, unë kam lexuar një studim të 2 mjekeve pediatre të cilat kanë mbaruar studimet në Suedi, dhe secila prej tyre ndanin mendime të ndryshme. Njëra prej të cilave ishte me idenë që vaksinimi të gratë shtatzana, sepse nuk janë të prera, në teoritë të cilat nuk janë të prera, duhet të bëhet. Dhe tjetra, po me grada shkencore të mbaruar jashtë shtetit, ishte me pretendimin që nuk duhet të bëhet. Dhe në fund konkluzioni ishte që gjithsecili ka një vendim individual. Ashtu sikurse Covidi mund ta përçonte infeksionin e vet deri tek fetusi, deri tek bebe, ashtu edhe vaksina mund të japë një efekt. Është një virus i thjeshtësuar që ty të bën ta kalosh. Po, është një virus ARN-ADN e cila ende nuk është përcaktuar tamam se si është, por kalushmëria në fetusin e fëmijës ende nuk është e studiuar, e vërtetuar, e përcaktuar, dhe në fund, pas një emisioni shumë të gjatë që unë kam dëgjuar, ato dolën në konkluzionin që gjithë secili e vendos vetë. E pra, çfarë do të jap unë për gjithë gratë shtatzana? Pikë së pari të bëjnë një farë planifikimi. Planifikimi gjithmonë ka ekzistuar. Tani është periudha për të bërë planifikimin. Nga momenti i ngjeles shtatzan, e mira është që vaksina të mos aplikohet, personi që është shtatzan të ruhet me masat mbrojtëse, të disinfektohet, të rikudo me maskë, dhe deri në lindjen e fëmijës dhe më pas të aplikohet vaksina, sepse vaksina nuk ndikon në dhënien e fëmijës, pra me gjithë. Nuk ndikon. Pra mund ta bëjnë dhe këto gratë sa po kanë lindur dhe ushqejnë fëmijët e tyre me gjë, nuk ndikon. Në ushqyerjen me gjë nuk ndikon. Kjo është e studiuar dhe është e përcaktuar. Ndërsa për gjatë shtatzanisë, ashtu thash e përmenda, sikurse Covid, vetë infeksioni mund të transmetohet tek fetusi, e njëjta gjë mund të ndodhi dhe me vaksinën. Dhe dalim në atë konkluzionin që thatë dhe ju, ashtu sikurse është një kategori e njerëzve për sa i përket imunitetit që ishte ndaj infeksionit, ashtu është dhe një kategori për sa i përket procesit të vaksinimit. Por kjo nuk sjell fatalitet. Nuk sjell fatalitet vaksina. Pra mund të ketë dhe shkaqe të tjera natyrore dhe faj bie mbi vaksinë? Mund të ketë një sëmundje tjetër, për shembull siç janë sëmundjet e kancerit që nuk kanë asnjë lloj shpëtimi. Në djenin time deri më sot nuk ka asnjë deklaratë që të thuhet që ka vdekur nga vaksina. Në rregull? Mund të thuhet që vaksina nuk e ka mbrojtur nga infeksionit. Po, është për shembull që ka bërë 2 doza të vaksinës Pfizer dhe më pas ka gjetur vdekjen. Po kaq, se ka qenë nga Pfizer, se ka qenë nga një vaksinë tjetër, apo ka qenë nga Covid, kjo nuk është. Edhe këtu duhet jemi të saktë. Personat të cilët janë shtruar, janë hospitalizuar, dhe rasti në fjalë që ju keni folur, janë persona të infektuar pikë së pari, jo të vaksinuar, u vaksinuar dhe shkojnë në spitalin Covid. Nuk është ashtu. Janë persona të cilët janë infektuar me këtë lloj virusi, pra ashtu sikurse do ishin infektuar dhe të pa vaksinuar, pra në këtë rast vaksina këta persona nuk i ka ruajtur, por jo se vaksina e ka çuar në fatalitet. Thjesht vaksina nuk e ka bërë punën e saj për të mbrojtur këtë lloj virusi sepse ka patur 1, 2, 3 gjëra të tjera. Mund të ndodhë që ti të vaksinohesh me kë vaksinë
të duash, pra qoftë Pfizer, qoftë Sinovac, qoftë AstraZeneca apo Sputnik, dhe sërish mund të infektohesh? Po. Nga COVID apo nga Delta? Po. Mund të infektohesh. Mund të infektohesh. Pra kujdesi duhet të jetë sërish. Por, patjetër. Unë kam thënë herë të tjera që masat anti-Covid nuk kanë ikur. Dhe pse ne në Shqipëri nuk duket sikur vërtet është ajo shpreha që ju ka dalë pak frika të gjithë banorëve. Po dakord, po masat nuk kanë ikur. Masat janë të njëjta. Maskat, disinfektimi, distancimi social janë të njëjta. Sepse maskat po i shohim vetëm kur futemi në markete, ku është një person atje te dera që thotë pa maskë nuk lejohet. Ndërsa në rrugë apo në tregun e fruta perimeve, njerëzit i shohim të pa ndërgjegjësuar. Është dhe një herë thashë është komplet gabimi i banorëve, që nuk kanë frikën për veten e tyre, që mund ta marrin dhe pas ta transmetojnë në njerëzit e tjerë. Prandaj thash ne jemi tashmë lam 2 vjet të kësaj pandemie globale, mund thuash dhe njerëzit duhet të ndërgjegjësohen për këtë pjesë, sidomos këto takimet apo këto afrimitetet në për këto lokalet dhe sidomos dhe gjatë verës u vu në re, dhe ne direkt patëm një fluks të rasteve me versionin e ri. Direkt pas verës dhe gjithë festivaleve që u bën atje dhe njerëz të pa vaksinuar, të pa ndërgjegjësuar, kryesisht mosha plus 18 vjeç, të cilët shkojnë dhe bëjnë darkave mbrëmje, bashkohen me njëri tjetrin, nuk vaksinohen, sollën sot në këto raste që dhe ne sot kemi në Pogradec, janë 94 raste pozitive, ku theksojmë, po, me versionin e ri, ku theksojmë që ne në muajt më përpara ishim 0 raste. Shumë muaj nuk ishim raste. Grumbullimi njerëzve, mosbërja e vaksinës, ardhja dhe nga qytetet të tjera, në solli sot në 94 raste. Por jo vetëm kaq, këta 94 raste janë pozitive, këta kanë edhe nga 10 të tjerë se cili për këtyre, të cilët duhet të vazhdohet një punë kolosale, duke bërë hetimin epidemiologjik, duke marrë policia më vete ato detyrat e veta për t'i mbajtur të karantinuar, se ne harojmë që dhe njerë theksoj, masat janë po të njëjta, komiteti teknik i ekspertëve nuk ka hequr asnjë për masave, karantinën pikë së parit e rastit pozitiv, dhe më pas mbajtjen e maskave apo tjerë të cilët nuk janë raste pozitive. Gjithsesi këtu është menaxhuar më së miri, theksoj domethënë puna epidemiologjisë ka qenë e shkëlqyer për sa i përket hetimit, bërjes së tamponëve në kohë reale, plus unë kam hapur testet e repit dhe në qendra shëndetësore, pra e kam hapur pak punën në kuptimin dikush që ka simptoma të lehta mundet me njëherë të shkojë tek qendra shëndetësore më e afërt për të bërë një test të repit atje. Theksoj që është një nga testet shumë të sakta. Është vërtet një test shumë i saktë. Nëse kryet ashtu si duhet dhe aplikohet si duhet marrja e tamponit, ajo ta nxjerr me një rezultat. Personi që dojë që të vijë të bëjë një test repit, a duhet që të shkojë tek miku i familjes apo mund të vijë direkt? Personi që ka nevojë dhe ka simptoma, do ta bëjë tek qendra shëndetësore më e afërt që ka. Të themi personat të cilët janë pogradecar dhe kanë mjekët e familjes tu, do shkojnë të paraqiten për sa i përket simptomave që kanë dhe në sekond mund të bëhet aty, është një dhomë e veçantë e cila kryet testi i repit. E njëjta gjë është edhe tek qendrat shëndetësore të fshatrave në 7 qendrat e tjera. Pra në total 8 qendra shëndetësore aplikojnë testet repit pranë ambienteve të tyre. Ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve dhe personave të tjerë, të cilët kanë simptoma për sa i përket Covidit, një testi është vetëm 2 sekonda për të mësuar nëse vuajnë nga ky lloj virusi apo jo. Ndërsa theksojmë personat të cilët kanë ditë që janë me këtë lloj virusi dhe kanë problematika, mund të paraqiten me një rekomandim nga mjeku i familjes pranë ambienteve të njësisë vendore për të marrë më pas testin PCR. Testi PCR është testi i cili nuk analizohet pranë njësisë vendore, por shkohet dhe e çojmë në institutin në Tiranë për të nxjerrë më pas rezultatin pas 3 apo 4 ditësh kur vjen rezultati. Atëre, Delta që sapo ka dalë, që është një tjetër version, ndiqen të njëjtat procedura si që ishte edhe për COVID-19, pra të njëjtat tampone, të njëjtat masa. A është më i rëndë si virus? Po. Është i njëjti virus. Është i njëjti virus, por nga koha në kohë thjesht ndryshojnë është lloji shtamit që po është i njëjta dhe si e tillë ajo ka të njëjtat simptoma. Dhe si e tillë duhet të ketë dhe të njëjtat rregulla. Ne vazhdojmë me të njëjtat rregulla ashtu sikurse ishte virusi par Covid që quhet, në këtë rast quhet Delta, është pak më i zbutur në formën e vet, është pak më i zbutur. Kjo ndoshta edhe për fatin që shumë njerëz thash dhe njerë janë vaksinuar,
Por ju e shikoni që edhe numri fataliteteve është më i ulët, kjo tregon që është edhe më i butë si virus, por ama theksojmë që të gjitha rregullat, të gjitha procedurat që kanë dhënë nga Ministria e Shëndetësisë me Komitetin e Ekspertëve janë të njëjta ashtu sikurse ishin dhe në 2019 sapo doli virusi. Pra distancimi, disinfektimi dhe ruajtja e gjithë secilit për nesh për të ruajtur gjithë familjarët. Personat të cilët nuk e kanë bërë vaksinën nuk ruajnë as familjarët, por nuk ruajnë dhe pjesën tjetër. Pra bën një burim i shpërndarjes të këtij lloji infeksioni në të gjithë popullatën. A ndryshon RNA-ja ose ADN-ja në trupin e njeriut në moment që kryen vaksinën? Këto janë disa studime të cilët mjekët mund të japin më së miri me detaje lidhur me procesin dhe bërjen e vaksinës dhe çfarë ndikimesh japin ato në trupin e njeriut. Janë pikërisht në këtë karike dutuelet një mjek infeksionist i cili ka detaje dhe ka bërë studime, ka bërë një shkollë të përcaktuar për t'i dhënë të gjithë shikuesve dhe për të respektuar ata që na ndjekin me detaje dhe të sakta për sa i përket këtij lloji. Se ne thamë dhe në fillim të emisionit që pyetje dhe kjo temë është shumë e gjerë në fakt, lidhur me vaksinimin. Pyetje ka shumë, sepse për të gjithë ne është diçka e re, është diçka e panjohur. Pra simptomat, siç e thamë dhe pak më parë, ti theksojmë edhe një herë që të jep vaksina ishin vetëm temperaturë, një temperaturë e lehtë në këputje. Kaq dhe nuk është as pak për të shqetësuar, pra kalon brenda 24 orëve apo 48 24 orë kalon edhe temperatura të cilat jep gjithë secilin prej nesh që ka bërë vaksinën e dim pak a shumë, mund ta thuash një mini Covid, nëse ka një këputje të lehtë, ka një temperaturë të cilat të sjell pak bezdi, por që kaq është, domethënë, kaq. Vetëm kjo. Të ndalemi pak dhe tek rastet në vendin tonë. Si kanë vijuar që t'jenë. Pra përveç se me virusin Delta, ka pasur me COVID-19? Është ky lloj virusi. Është i njëjtë, është ky lloj, po, ky lloj virusi. Pas marrjes të mostrave dhe çuarjes të laboratorit në Angli doli që ishte virusi Delta, kështu që tani konsiderohet ky lloj virusi në gjithë Shqipërinë, referuar po gradecit, por jo vetëm, shikojmë që rastet janë në rritje. Janë në rritje. Shkak pushimet sezoni veror? Po, është sezoni veror, ashtu sikurse e theksova, dhe në pjesën tjetër dhe në jug të Shqipërisë patëm shumë lëvizje, rastet janë në rritje, por theksojmë dhe një herë ashtu sikurse e theksova, personat të cilët kanë 2 dozat e vaksinave janë më pak të riskuar për të hospitalizuar. Personat që janë aktualisht, pra këta 94 personat që janë me Delta, sërish janë të njëjtat rregulla, pra 14 ditë karantinim, izolim, të njëjtat mjekime? Të njëjtat rregulla. Thuaj se ne nuk kemi rastet, rastet të shëruara na kemi çdo ditë, pra të themi që sot është 94, sot ne do t'japim raportin e ri, ulen 4 apo 5, dalin nga skema, pra ne i futim në një skemë 14 ditore, në cilën ata dalin, nuk kanë patur simptoma dhe njerë theksoj, sepse ne jemi në kontakt të vazhdueshëm, të përditshëm me këta persona, nuk kanë simptoma të rënda, ashtu sikurse ishte Covid-i qysh më herët, i kanë më të lehta se simptoma, por duhet të rinë të karantinuar. Është e njëjta procedurë që ndiqet edhe si më përpara me pjesën e personave të kontaktit. Pra dhe personi i kontaktit do të bëjë atë karantinën për të izoluar, për ta mbyllur infeksionin aty brenda rrethit të tyre, domethënë, dhe për të mos e shpërndarë. Kjo është një punë e madhe e cila duhet ta bëjë dhe policia e shtetit. Unë kam diskutuar her pas here edhe me personin i cili merret me këtë punë, pra kontakti vazhdueshëm me të gjithë këta persona për t'i izoluar në shtëpi, sepse dikush ka, po dikush dhe nuk ka ndërgjegje. Për hir të vërtetës dhe më vjen keq që ta them këtë, po kemi parë dhe raste pozitive, jo vetëm tani, por dhe më përpara qysh ku ishte tepër agresiv virusi, që personat dilin hapur në për qytet. Pavarësisht se ishin pozitiv. Që mund të falenderoj shumë edhe një mesazh për të gjithë. Mesazhi për gjithë personat është vaksinohuni. Pranë ambienteve të njësisë vendore, por jo vetëm, pranë ambienteve të çdo qendre shëndetësore. Mund të vini të paraqiteni për të bërë vaksinën, të gjitha vaksinat janë njësoj. Të gjitha vaksinat duhet, kush është mundësia për të dhënë vaksinën Pfizer ta marrin me njëherë, por dhe vaksinat e tjera janë shumë të mira, kështu që ne ju mirëpresim dhe në ambientet e njësisë vendore, po dhe të qendrave shëndetësore, sa më shpejt për të bërë aplikimin e vaksinës. Dhe njëkohësisht personat të cilët kanë shenja
të Covid mund vinë dhe të paraqiten edhe pranë ambienteve të njësisë vendore për të aplikuar sa më shpejt qoftë testin repit, qoftë testin PCR, për të marrë sa më shpejt mjekimin dhe për të përballuar sa më lehtë këtë lloj sëmundje infektive. Një mesazh që sapo kam mbërritur nga numri 831 dhe thot: "Përshëndetje, sa për vaksinimin, unë kam bërë 2 doza se më kërkoj në shkollë, jam në moshën 19 vjeç, por kam akoma shumë frikë, të thonë që nuk mund të lind fëmijë, ju përshëndet nga Erseka." Pra vjojnë akoma këtu teori, domethënë. Janë pikërisht ato që ne thamë, mua më vjen mirë që personi në fjalë ka aplikuar 2 dozat e vaksinave, duhet ta heqi mendimet e tjera, sepse çfarëdo që ai të mendoj tani, ai është stres në vete, ai ka bërë aplikimin, vetëm të referohet botës. Ne që flasim jemi vetëm 2,5 milionë persona dhe a nuk jemi kaq. E kanë bërë miliarda njerëz në të gjithë botën. Kjo nuk është epidemi, kjo është një pandemi. Dhe si e tillë, një pandemi mund të luftohet vetëm me vaksinim. Falenderoj sërish për kohën tuaj, që ardhuat në studion e televizionit Sot 7 Faleminderit. për të gjithë informimin, jo vetëm sot, por javë pas jave duke dhënë dhe përmbledhjen e shifrave të Covidit apo dhe se si ka vijuar vaksinimi në vendin tonë. Falenderoj shumë. Unë falenderoj shumë Sara, kjo ishte një përmbledhje gjithë informacioneve që unë kam dhënë të updetuara për çdo gazetar, po sidomos për televizionin ton që kemi të Pogradecit, pse jo, në fund të fundit informimi është gjëja kryesore. Ne përveç Covidit, vaksinimit, kemi dhe shumë aktivitete tjera të cilat kryejm gjatë ditës në njësinë vendore, ndoshta në një emision të radhës ne do t'japim me detaje. Ne jemi në prag të hapjes së shkollave, jemi duke kontrolluar shkollat, kushtet higjieno-sanitare, njëkohësisht një punë e jashtëzakonshme për sa i përket petullave apo akullores, ujë të pishëm në rrethin e Pogradecit. Kemi shumë gjëra të cilat ne bëjmë pranë njësisë vendore. Me që u përmend që për pjesën e produkteve ushqimore, por gjithashtu sidomos për ujin e pishëm, dhe të kishim dhe një emision të ardhshëm. Patjetër. Mesazhi që do ju jap për momentin është mos keni frikë nga uji i pishëm, sepse merret çdo ditë në qytet në 14 pikat kryesore, në depot kryesore të ujësjelljes kanalizimeve, merret çdo ditë dhe analizohet, por jo vetëm, 2 herë në muaj merret dhe nëpër çdo fshat, duke filluar nga Kalivaçi apo nga në Velçan, Proptish dhe Selc dhe kudo qoftë ajo, është marrë çdo mostër uji në çdo burim dhe personat duhet ta dinë sot një mesazh të shkurtër që uji është i pishëm kudo në gjithë rrethin e Pogradecit. Falenderoj. Atëherë ishim dhe me të ftuarën tonë, në fakt emisioni ishte shumë interesant dhe u zgjat pak më shumë se sa koha që duhet të ishim dhe ne bashkë do të ndahemi këtu për të parë sërish javën e ardhshme. Ne ju urojmë një fundjavë sa më të këndshme dhe një të premte sa më të mbarë.